Lidhja martesore është një ligj hyjnor. Lidhja martesore është një ligj hyjnor, të cilin Allahu i Madhëruar e ka bërë legjitime për vazhdimsinë e jetës në këtë tokë, qysh me krijimin e njeriut të parë Ademit alayhis salam, deri në ditën e Kiametit. Allahu i Madhëruar thot: O Adem, ti dhe bashkëshortja juaj banoni në xhenet. Surja Bekare 5. O ju njerëz, kini frikë Zotin tuaj, që ju ka krijuar prej një veteje, dhe nga jo krijoi palën, shoqen e saj, e prej atyre të dyve u shtuan shumë burra e gra. Surja Nisa 1. Dhe nga faktet e madhërisë së tij është që për të mirën tuaj ai krijoi nga vetë lloji juaj palën, gratë, në mënyrë që të gjeni prehje tek ato, dhe në mes jush krijoi dashuri dhe mëshirë. Në këtë ka argument për njerëzit që mendojnë. Surja Rum 21. Allahu krijoi për ju bashkëshorte nga vetë lloji juaj, e prej bashkëshorteve tuaja fëmijë e nipa, dhe ju furnizoi me ushqime të mira. A besojnë ata të pavërtetën e të mirat e Allahut i mohojnë. Surja Nahl 72. Në parim, martesa është një veprim i pëlqyer. Në lidhje me këtë gjykim, bien dakord juristët e 4 metheve: Henefi, Maliki, Shafi dhe Hambeli, si dhe pjesa dërmuese e juristëve. Argumentet për këtë gjykim, juristët i kanë nxjerrë nga Kurani dhe Suneti. Argumentet nga Kurani: Allahu i Madhëruar thot: martohuni me ato gra që ju pëlqejnë. Surja Nisa 3. Që do të thot se urdhri për të martuar ka lidhje me pëlqimin nga ana e njeriut, çka do të thot se mënyra urdhërore në këtë rast nënkupton se martesa është veprim i pëlqyeshëm dhe jo obligim. Gjithashtu Allahu i Madhëruar thot: e nëse i friksoheni padrejtësisë ndaj grave, martojuni vetëm me një, ose ato që i keni nën pushtetin tuaj, robëreshat. Surja Nisa 3. Në këtë ajet kuranor, Allahu i Madhëruar e ka lënë njeriun të lirë për të zgjedhur të martohet me një grua të lirë apo me një robëresh. Nëse gjykimi fetar për martesën do të kishte qenë obligim, vajib, atëherë njeriu nuk do të lihej i lirë për të zgjedhur midis martesës me një grua të lirë dhe robëreshës, sepse nuk ka liri zgjedhjeje midis një çështje që është obligim dhe asaj çështje që është e pëlqyeshme. Argumentet nga Suneti. Enesi radiallahu anhu ka thënë: 3 persona erdhën tek shtëpitë e grave të profetit alayhis salam për të pyetur rreth adhurimit të tij alayhis salam. Kur u njoftuan ju duk pak, ata thanë: ku jemi në krahasim me profetin alayhis salam? Ati janë falur gabimet e kaluara dhe të ardhshme. Njëri prej tyre tha: unë do të falem për gjithmonë tër natën. Tjetri tha: unë do të agjeroj gjithmonë dhe nuk do e ndërpres asnjëherë. Dhe i fundit tha: unë do të largohem nga gratë dhe nuk do të martohem kurrë. I dërguari Allahut alayhis salam erdhi tek ata dhe i tha: ju jeni ata që keni thënë këtë e atë? Pasha Allahun, unë jam njeriu që e kam më shumë frikë Allahun ndër ju, dhe jam njeriu më i devotshëm ndër ju. Megjithatë, unë ka ditë që agjeroj dhe ditë të tjera që nuk agjeroj. Falem një pjesë të natës dhe në pjesën tjetër shtrihem dhe martohem me gra. Kush refuzon të ndjek sunetin tim, ai nuk është prej meje. Fjala e profetit alayhis salam, martohem me gratë, aludon në faktin se martesa është sunet, të cilin vetë profeti alayhis salam e ka pas praktikuar, dhe ne duhet ta marrim shembull, modelin e tij, sepse ai alayhis salam e refuzoi veprimin e atij njeriu i cili murgërinë e konsideronte adhurim. Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu ka thënë: i dërguari Allahut alayhis salam ka thënë: o ju të rinj, ai i cili prej jush ka mundësi të martohet, atëherë le ta bëj atë, sepse martesa e ruan syrin dhe e mbron nefshin, nderin. Ai që nuk ka mundësi të martohet, le ta agjeroj, sepse agjerimi është mburoj për të. Fjala profetike, le ta bëj atë, që vjen në mënyrë urdhërore, aludon në atë se martesa është sunet, sepse shkak i ndryshimit të dispozitës fetare nga obligim, vajib, në sunet është ajeti kuranor: martohuni me ato gra që ju pëlqejnë. Surja Nisa 3. Urtësitë e martesës. Martesa është një prej atyre mundësive që e afron muslimanin dhe muslimanen më shumë me Allahun. Martesa garanton vazhdimsinë e jetës në tokë nëpërmjet sjelljes në jetë të pasardhësve. Martesa ruan të pastër racën dhe gjakun e pasardhësve. Martesa mbron shoqërinë nga degenerimi, shturja dhe sëmundjet infektive. Martesa ruan nderin e njeriut dhe të lirësinë e tij.
Martesa ruan të drejtat midis bashkëshortëve dhe familjare, ndryshe nga lidhjet jashtëmartesore. Martesa garanton banesë dhe streh për të gjithë familjarët. Banesa nënkupton dashurinë dhe marrëdhënien reciproke midis bashkëshortëve me njëri tjetrin. Martesa është një bashkëpunim midis bashkëshortëve me njëri tjetrin, në mënyrë të hajrit dhe në devotshmëri në çështjet e dynjas dhe ahiretit. Martesa krijon lidhje shpirtërore nëpërmjet familjarëve të dy bashkëshortëve. Martesa është sebeb që i jep njeriu të kuptojë se çfarë është më e vlefshme për të dhe mbar shoqërinë.